Do të shkojmë në një lidhje me Skype me veprimtarin e çështjes kombëtare shqiptare dhe ish luftëtarin e UÇK-s, i cili banon prej kohësh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të shkojmë me zotin Nuk Lushi. Zoti Lushi, përshëndetje dhe faleminderit që gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Mirëmbrëma, faleminderit edhe ju. Zoti Lushi, pak ditë më parë patët një bisedë me ambasadorin Grenell, i cili është i dërguari i posaçëm për dialogun midis Kosovës dhe Serbisë. Si e përcollët këtë bisedë dhe a u konfirmuan atë bisedë një takimi dytë në Washington? Po, një grup aktivist është komunitetit shqiptar amerikan, patëm një videokonferencë me ambasadorin dhe përfaqësuesin special të presidentit të Shtetit të Bashkuara të Amerikës për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe si pas raportimit të ti, pas një bisede që kështë me presidentin Trump, a i kështë marrur mandatin që të provonte edhe për një afat kohor për 30 ditësh që të sill të prap palët në shtëpinë e bardhë dhe që dialogu të vazhdonte dhe kjo nën patronazhin e shtëpisë e bardhë. Grenelli ka folur në statuset e ti për një rikthim në status quo. Çdo të thoshte një rikthim në status quo? Si pas asaj që na tha ambasadori Grenell, presidenti Amerikan Trump e kishte inkurajuar atë që edhe përkundër këtij zhgënjimi që ndodhi me dështimin e takimit për këtë shtunë, që ai të provonte përsëri që të vazhdonte dialogu, por nëse palët për çfarë do qoftë arsye nuk duan apo sabotojnë këtë summit do ta quaj unë të ri në shtëpinë e bardhë, atëherë shtëpia e bardhë sipas tij do të orientoj përqendrimin e saj në çështje të tjera që janë shumë me rëndësi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se kam fjalën për çështjet politike së jashtme. Dhe natyrisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do ta lëshojnë interesimin e tyre për Kosovën, për rajonin, por ky interesim do t'i kaloj prapa Departamentit të Shtetit si sta ai dhe do t'u kthehet duarve të Bashkisë Evropiane respektive shteteve evropiane. Zoti Lushi, në gjykimin tuaj si edhe si njohës i çështjeve të rajonit, çfarë do të thoshte një dështim i takimit në Washington? Unë në fakt jam ende optimist racional që dështimi nuk të tjetë rezultati i gjithë këtyre përpjekjeve, jo vetëm të Amerikës, por edhe të shumë drejtuesve në Kosovë, por edhe në Serbi, me gjithatë, edhe në Europë. Mirë po, në rast të dështimit, normalisht që do të kishte prapa kthim, edhe në Kosovë, edhe në Serbi, unë mendoj edhe në rajon, gjithsesi, por edhe në kontinentin e Europës. Do të thotë, në këtë drejtim, mendoj se se cila palë, se cili pjesëmarrës në tërë këto përpjekje, e ka bukur të qartë që dështimin nuk duhet të jetë caku, apo duhet të jetë caku i cili duhet domos të menjanohet. Kështu që në rast të dështimit, thash edhe njëherë, une tash po flasë për perspektives shqiptar-amerikane, do të ishte një prapakthim për shqiptarët, do të ishte edhe një prapakthim për amerikanët, pra ndaj shikuar nga kjo perspektive interesave shqiptar-amerikane, unë mendoj që ne duhet bëjmë, kur po them ne, po flas edhe si shqiptar, edhe si amerikan, ne duhet bëjmë çmos që ne të mos jemi ajo palë e cila i kontribon dështimit. Nëse pala serbe është pala e cila e detyron procesin që shkojnë në dështim, ajo do të jetë përgjegjëse për këtë dhe do të ketë konsekuenca për atë palë që është shkaktarja kryesore e dështimit. Gjatë bisedës që patët me zotin Grenell, a pati një lloj dallimi ai në politikanët shqiptar apo thjesht shihte se domethënë i shiten në blok shqiptarët që shkojnë ta përfaqësojnë Kosovën? Ambasadori Grenell e paraqiti pozicionin amerikan, ai punon për shtetin amerikan në tërë procesin, ata janë në rolin e ndërmjetësuesit, nuk e shohin veten si palë
e cila mban kushe disi sfarane, po mundohen të gjenje zgjidhje, pa dyshim që kontributi i kaluar ka qenë shumë i qartë. Amerika ka qenë me Kosovën, për arsye se Kosova ka qenë në anën e drejtë, ka qenë viktime agresionit serb, e një fuqie imperialiste rajonale. Amerikanët këtë din mirë, njëjtën kohë ata bëjnë real politik, për arsye se paqja gjithmonë është një proces bukur i vështirë, dhe ata e kanë këtë parasysh për derisa mundohen që ta trajtojnë Serbinë ashtu që ajo të vi në tavolinë dhe aty të gjendet një zgjidhje, për arsye se paqja në fund fundit mund të arrihet vetëm në tavolinë. Në anën tjetër, duhet të them që përshtypja ime pas këtij takimi, i cili ishte një takim i mirë, por ishte një takim ku kishte edhe sfida të dyanshme. Ne e sfiduam ambasadorin Grenell, ai natyrisht na sfidoi ne edhe për pozitën e Kosovës. Roli kryesor, sipas asaj që unë e mora nga ky shkëmbim që patëm me përfaqësuesin special të presidentit amerikan, ishte që Kosova, njerëzit e Kosovës, liderët në këtë rast, duhet ta gjejnë zgjidhjen në këtë situatë të re, që të bashkohen dhe ta dërgojnë një dërgat e cila do të jetë edhe e fuqishme, por mbi të gjitha e unisuar dhe që të ulen në tavolinë me plot fuqinë e tyre. Ky ishte sipas meje ajo se si e shihte ambasadori Grenell edhe çfarë priste ai nga pala e Kosovës. Përkundrejt këtij delegacioni të shqiptarëve të Kosovës që shkojnë drejt Washingtonit, ju keni kërkuar edhe një tryezë panshqiptare. Pse keni shkuar në këtë kërkesë? Unë nuk kam kërkuar një tryezë panshqiptare, vazhdimisht kam kërkuar një koordinim panshqiptar, i cili e merr parasysh shtetësinë e Kosovës. Njerëzit që përfaqësojnë Kosovën e kanë përgjegjësinë kryesore dhe natyrisht privilegjet, drejtat bashkë me ato si përfaqësuese ashtu edhe pushtetore, por çështja e Kosovës nuk është vetëm çështje e Kosovës, është çështje rajonale dhe çështje që për cilën kanë kontribuar në njërën anë, në anën e drejtës historike dhe aktuale shqiptarët, për arsye se serbët fatkeqësisht kanë qenë agresorët e Kosovës. Kështu që unë e kam bërë këtë thirrje më shumë se sa kërkesë që shqiptarët të bashkohen në anën e duhur dhe bashkë me Shtetet e Bashkuara, bashkë me BE-n dhe gjitha forcat progresiste të jenë me Kosovën, për arsye se Kosova nuk ka asnjë dyshim që është pala e cila ka qenë e dëmtuar në të kaluarën dhe tashti përderisa tentohet kjo mbyllje e procesit dhe një zgjidhje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, nuk ka asgjë të keqe që jo vetëm koordinimi panshqiptar, por edhe një koordinim rajonal, për shembull me shtetin e Republikës së Maqedonisë Veriore, me Malin e Zi, me forca tjera në Ballkan siç janë Kroacia, Bullgaria dhe shtete tjera, do thot Hungaria deri te Slovenia në Ballkan, që të bëhen në një anë dhe të thonë qartë se Serbia është ajo e cila duhet që të lëshoj rrugë dhe duhet të pranoj se ka qenë pala agresore dhe paqja të bëhet që të vazhdohet me një relacion të ri në rajonin e Ballkanit. Do të thotë në këtë kontekst e kam thënë bashkëpunimin panshqiptar, do të thotë një bashkëpunim i cili e ndihmon Kosovën, jo që e dëmton Kosovën, për arsye se Kosova duhet të flasin në emër të vetin dhe në këtë drejtim gjithkush e di, edhe amerikanët, edhe serbët, edhe shqiptarët, që Republika e Shqipërisë ka luajtur një rol jashtëzakonisht konstruktiv dhe vendimtar që Kosova sot të jetë e lirë, e shpresojmë që shpejt të jetë edhe shtet i përfunduar dhe i barabartë si shteti i Serbisë. E kuptoj. Si luftëtar i lirisë, zoti Lushi, si e shihni atë akuzën e ngritur ndaj dy bashkëluftëtarëve tuaj, zotit Veseli dhe zotit Thaçi, por edhe bashkëluftëtarëve të tjerë? Duhet jemi sakt teknikisht, nuk ka një akuzë kundër presidentit aktual të Kosovës dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës. Ka një aplikim për ngritja këtë akuze, i cili ose do të konfirmohet ose nuk do të konfirmohet nga gjykatësi procedurës paraprake. Fatkesisht mediat e kanë shpërndar, do të thënë një
lajm gjysmë të rrejshëm, për arsye se deri në konfirmimin e saj, akt akuza nuk është akt akuzë. Ky është lajm i keq, ky është zhvillim i keq për Kosovën, para si e thash, natyrisht edhe për Zotin Thaci dhe Zotin Veseli dhe nëntë antarët tjerë, cilët, emrat e cilëve nuk janë bërë publik. Në anën tjetër, ky veprim i prokurorisë është i turpshëm, është jo profesional, për arsye se Kosova e ka votuar vetë gjykatën speciale. Unë, si ish luftetar ju që kësë, kam dalë publikisht që jam për formimin e gjykatës speciale, për arsye se akuzat dhe aludimet e të mërshme që janë bërë Kosovës, kanë prapavi politike, por ato mësë miri pastrohen për mes një gjykate. Por se kjo gjykatë në vend se të tregonte një pjekuri dhe një profesionalizm, një pa anshmëri juridike minimale, tashme e ka ndikuar kredibilitetin e asaj gjykate në njërë shumë të qartë dhe unë kam frikë se kjo gjykatë e ka humur një rast të mirë që të tregonte se është e panshme, është neutrale dhe është profesionale. Por, unë jam i bindur se pavarësisht si do të shkojnë punët, si do të zhvillohet procesi ose procedurat, Kosova nuk duhet ta lidhë fatin e saj me emrat të përveçëm. Njerëzit të shkojnë atje nëse duhet të shkojnë, kush do të qoftë, do të provohen gjërat ose nuk do të provohen gjërat. Nuk duhet të mendojmë që dikush është i fajshëm pa u provuar pafajësia. Kështu që në aspektin njerëzor, në aspektin edhe institucional për Kosovën, kjo natyrisht që është një goditje, jo vetëm ndaj Kosovës, por unë do të thoja edhe ndaj kombit shqiptarën përgjithësi, por ne duhet të ballafaqohemi me situatën e re, ashtu si që është, dhe të jemi të gatshëm për se cilin skenar. E kuptoj, do doja të ndaleshim në një pikë tjetër. Zoti Grenell edhe ka mohuar faktin e shkëmbimit të territoreve, një tezë që ka qarkulluar shpesh dhe ka folur për një plan ekonomik, po e cilësoj si një plan mini Marshall. A u detajua, a folët për detajet të një planit të këtil dhe qëfar përmban? Po, është e vërtet pikat cilat i ka theksuar në mënyrë specifike ambasadori Grenell, kanë qenë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk angazhohen për ndryshimin e kufive të Kosovës. Asnjëherë nuk ka pasur presion që të ketë një afat të caktuar, si që është spekuluar dhe është shpesh herë dhe mashtruar, do të thoja, se Amerikanët kanë vënë trysni mbi palët që të ketë një ujdi sa më shpejt që është e mundur. Ata kanë thënë që nuk ka afat në procesin dhe që procesi, si pas Zotit Grenell, do t'i ketë disa faza. Kjo faza parë që do të fillon të në shtëpinë e barë, do t'ishte faza në cilën palët vendosin që përfundimisht dhe serizisht të hyjnë në proces i cili do të qojnë në zgjidhje finale dhe natyrisht që faza parë për cilën Amerikanët janë shumë të interesuar do t'ishte fazë ekonomike, do t'ishte një fazë në cilën do t'ket investime, do t'ket krijim të besimit të mirë mes palëve dhe mandej në këtë fazë kur kryhet kjo pjesë hyrëse do të fillonin që t'jen edhe vendet e bashkësisë europiane dhe kjo përpjekje euroatlantike eventualisht do të duhej të rezultante me një zgjidhje finale dhe si shpesh herë po përdoret përgjithësuese për njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë dhe natyrisht për një zgjidhje përfundimtare. Ja kuptoj. Zoti Lushin, gjykimin tuaj një demokraci e brisht për të mos thënë një rëshkitje drejt autokracisë në disa raste, si në Shqipëri, si në Kosovë, a e përkeqëson situatën e bisedimeve? Ne jemi në një situatë pakës të qëtishme dhe të vështirë, për arsye se janë mbledhur shumë gjëra, cilat shumë punë dhe të tajat, për cilat ne nuk kemi pasur kujdes të zgjidhim me kohë, kanë ardhur gjitha në të njëjtën kohë, po, kemi probleme demokratike në të gjitha vendet të shtetet tona, nuk ka aty me dyshje, por mendoj që momenti historik, dhe nuk mendoj që askush nuk e shetë që nuk është një moment historik në për cilin po kalojmë,
këto do të thoja muaj. E natyrisht që shihet që ka janë rezultate të deficiteve demokratike, por si Kosova, si Republika e Shqipërisë, si shtetet ku jetojmë ne shqiptarët, momentalisht duhet të përqendrohen më shumë në këtë zgjidhje e cila do të ketë pasoja shumë afatgjate. Nëse bëhet në mënyrë të mirë, do të ketë pasoja të mira, nëse nuk bëhet si duhet, do të ketë pasoja negative. Kështu që jemi dikun në situatë në cilën duhet natyrisht mos e harrojmë demokracinë si një rëndësi shumë primare, por duhet të shikojmë si ta zgjidhim këtë çështje që është urgjente dhe me pasoja afatgjata mes Kosovës dhe Serbisë. Për arsye se kjo do të ndryshoj shumë gjëra, do të ndryshoj ekuilibret në Ballkan, do të çliroj energji të reja, do të mundsoj kapitalit që të hyjë dhe të filloj punën e tij, do të ndryshoj tregjet e punës, do të ndryshoj shumë gjëra të cilat do të sjellin gjëra të mira jo vetëm për Kosovën, por gjithë rajonin. E kuptoj, në gjykimin tuaj ka ose më sakt vrehet një lloj mungese e një projekti politik të kombit shqiptar. Jemi 20 vite pas luftës së ushtrisë shirimtare të Kosovës, asaj në Preshev, Bujanov dhe Medveq, asaj të shqiptarëve në Maqedoni. Çfarë sjell të mungesë të një projekti politik që shqiptarët të ndërtojnë një përfytyrim të përbashkët? Në shikim parë duket që ka një mungesë të projekti, por mungesa e projektit nuk do të thotë që nuk ka mundësi dhe që vizionet tjera të zëvendësojnë projektin. Nuk ka vetëm një mënyrë që të arrihet në një cak. Shqiptarët sot janë më të lirë se kur përpara. Normalisht që nuk i kanë fituar të gjitha të drejtat, fatkesisht në disa shtete që i ndajnë me të tjerët, por nuk ka mundësi që askush më të ndaloj përparimin e drejtave dhe krijimit e vlerave që shqiptarët i ofrojnë qoftë në Republikën e Shqipërisë, qoftë në Republikën e Kosovës, apo edhe në shtetet tjera ku jetojnë në Ballkan dhe janë edhe bashkëpronar të atyre shteteve. Çështja është se si do ta bëjnë këtë, do të thotë një grup njerëzor i cili ka aftësi të adaptohet shpejt, që të përshtatet rrethanave, por edhe të shfrytëzojë rrethanat për arritjen e qëllimeve të tia, nuk mendoj që kjo duhet shihet si dobësi. Unë mendoj që kjo përkundërzi është një forcë, është një parametër i cili parashikon sukseset të jashtëzakonshme të këtij grupi njerëzor nëse arrihen të drejtat dhe arrihet liria e plot për të krijuar dhe për të qenë pjesë e shtimit të vlerave universale, jo vetëm rajonale, por edhe europiane dhe botërore. E kuptoj. Kemi patur zgjedhjet primary në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kishte edhe kandidat shqiptar si Marco Kebi, shqiptaru amerikan, kandidat pro-shqiptar si që ishin Elliot Engel, ndoshta edhe ndonjë kandidat tjetër i cili nuk më vjen në mendje. Si paraqiten këto kandidat me aq sa ke informacion, zoti Lushi? Rasti i Marco Kebit është një ilustrim që shqiptarë amerikanët tash po depërtojnë edhe një fushë të re të rëndësishme në jetën amerikane, me sigurisht me influencë të lartë politikën amerikane. Ne kemi pasur suksese edhe më përpara, si për shembull me asambleistin e shtetit të New Yorkut Mark Jonai, që është shqiptari i parë etnik i cili ka hyrë në kthinat e fuqisë politike amerikane. Tash është këshilltar i bashkisë së New Yorkut, një pozitë po ashtu e fuqishme në kryqëtetin më të madhë të botës. Mandej, naturisht që në një mënyrë indirekte ne kemi pasur një shqiptarë edhe në kongres, shqiptarë Arbresh, Gjodi Ogardi, i cili ka vazhduar aktivitetet e ti komunitare dhe pas daljes nga kongresi. Mandej, ka disa tentime në nivelin më të ullët, në shtetet të ndryshme të Amerikës, për shemull ka në këto nivele më të ulta lokale ka shqiptarë cilët udhëheqin qytete në Massachusetts, në Alaska, në Connecticut. Do të thotë rasti i Marco Kebit është një rast që këto lule do të vazhdojnë të qelin dhe të lulzojnë në disa të jarrinë edhe majat më të lartë të pushtetit në Amerikë. Edhe pse jo, ne tash nuk jemi me një komunitet i pafuqishëm, nuk jemi me një komunitet i cili nuk është edukuar, përkundrazi,
edhe me sa kam unë informacione, Zoti Marko Kepi ka bërë një garë të mirë, nuk dihen rezultatet ende plotësisht, por ka mundësi që ndoshta kësaj radhe nuk do të kualifikohet për pozitën cilën ai ka pyetur votuesit që japin besimin, por kjo nuk do të thotë që njeriu duhet dorëzohet në politikë. Njerëzit dështojnë nga njëherë dhe në fakt nga dështimi mësojnë edhe më shumë. Në anën e politikanëve miq të shqiptarëve në Amerikë, kemi pasur disa goditje të thaja, që janë ndryshime edhe të gjeneratave, për shembull kemi humbur mikun tonë në kongres dhe një njeri mjaft i rëndësishëm për nga pozita në dhomën e përfaqësuesve, kongresmenin Elliot Engel, sipas gjitha gjasave, edhe pse jo të gjitha votat janë numëruar deri më tash, ai duhet të numërohen edhe votat që janë dërguar me postë për shkak të pandemisë cilën po kalon në Amerika. Mirë po gjasat janë vogla, që ai të ketë mundësi që ta fitoj këtë primary. Si të qoftë, ne duhet të marrim, me gjithatë duhet të pranojmë që kjo ka qenë një dështim i një mungesë të investimeve për një kohë të gjatë të shqiptarë amerikanëve, por edhe shteteve tona në miqësinë me politikanët amerikanë, dhe duhet të riorganizohemi për arsye se merr bukur shumë kohë për të krijuar miqësi dhe lidhje të forta, të cilat mund t'i përdorim si influencë dhe për depërtime në nivelet më të larta të shtetit amerikan. Zotë Lushi, diaspora shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një përkrahje nga ministrit respektive në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe sa e ndihmon kjo diaspor politik bërjen, ose më sakt sa është një lloj zëri i fuqishëm pranë një prej vendeve më të fuqishme të botës? Shtetet tona fatkesisht nuk kanë bërë mjaftueshëm për diasporën. Ende operojnë me mendësinë do të thoja unë tradicionale, jo moderne, si veprojnë për shembull disa shtete tjera që kanë pasur suksese me diasporat e tyre. Por edhe diaspora, për shkak të një, do të thoja unë, lodhje që ka qenë pas një angazhimi titanik për çështjen e Kosovës, ka rënë pak në gjumë. Unë mendoj që shtetet e Kosovës dhe shtetet e Republikës së Shqipërisë do të duhej të kishin vetëm një ministri të diasporës. Do të duhej të ishte një ministri të diasporës e përbashkët mes Kosovës dhe Shqipërisë, për arsye se ne jemi i njëjti grup njerëzor, nuk kemi as pak dallime kur krahasohemi për shembull me vendet skandinave, të cilat tri, edhe pse kombe të ndryshme, shpesh herë raportin me diasporën e koordinojnë dhe veprojnë në një kontekst të regionit, të thotë Finlanda, Suedia dhe Norvegjia shpesh herë kanë shtëpitë skandinave, për shembull, si lloj ambasada, cilat u shërbejnë të tri shteteve. Ne nuk duhet të friksohemi nga bashkëpunimi, hapja dhe koordinimi me njerëzit të cilët kanë rënë, ose kanë lidhje, ose edhe janë qytetarë të këtyre shteteve, në rastin konkret Republikës e Kosovës dhe Republikës e Shqipërisë. Kështu që edhe kjo duhet bëhet jo vetëm për arsye patriotike, respektivisht për arsye të lidhjeve të gjakut, gjenezës e tjera, por edhe për arsye praktike të investimeve, për arsye të përfitimeve të përbashkëta, për arsye se nëse shtetet investojnë në diasporën, diaspora fiton për faktin se nuk asimiluhet, nuk humb lidhjet, dhe të jesh të përkosh në dy botë sot, në këtë botë globale dhe moderne, është pasuri. Në anën tjetër, edhe shtetet tona përfitojnë jashtëzakonisht shumë për arsye se të rinjtë e suksesshëm, kapitali dhe natyrisht edhe asetet tjera të edukimit tjera me radhë do të mund të përdoren për përparimin e shteteve tona. Në këtë drejtim unë mendoj se ka kritika për të dy anët, por rolin udhëhec duhet ta ketë gjithsesi shteti, do të thotë shtetet tona. Ato kanë mekanizmat, ato paguajnë njerëz që të merren me këto punë dhe ne duhet të jemi krah i fuqishëm i shteteve tona dhe në një bashkëpunim të dyanshëm të arrijmë sukseset cilat, si thash edhe njëherë, janë përfituese për ne, por janë përfituese edhe për shtetet tona. E kuptoj. Zoti Lushi, ju faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Ju përshëndes dhe uroj t'jeni sa më mirë. Ju faleminderit edhe juve.